për ndonjë aplikacion tjetër të cilët po përdorin po përdor bota e krimit sepse duket sikur tashmë është pushuar pjesa e Skype, duke qenë se ka rënë në duart e autoriteteve. Pa dyshim, do më në Skype e Encrochati, në fakt, kanë 2-3 vite të cilat nuk përdoret më, për shkak sepse u kuptua dhe u bëj qartë që ato ishin infiltruar nga autoritetet e ligjit. Dhe në fakt, kjo është një pyetje shumë e drejtë dhe një pyetje në fakt që sot ekspertët janë duke diskutuar. Duke qenë se ne kemi një lloj panorame kaq të plotë të krimit të organizuar që na u mundsua për shkak të këtyre komunikimeve, tani nuk e kuptojmë dhe do bëhet edhe më e vështirë në fakt për të kuptuar mënyrën se si çfarë lloje është platforma. Kanë gjetur rrugë alternative, le të themi, për të komunikuar, se nuk është se është ndërprerë. Jo, kjo është e sigurt, por ama duhet të them edhe një diçka, që kjo ka qenë një goditje fort ndaj tyre. Domethënë, askush mos të pretendojë që kjo është, domethënë, një lloj goditje pakët, është një goditje shumë e fortë, sepse detajon me shumë përpikmëri, domethënë, të gjithë operacionet që ata kryenin, është si të ishte në një tavolinë me ta, domethënë, ishte si të ishte në një dhomë edhe për një kohë shumë të gjatë, autoritetet i kanë mbajtur në vëzhgim, pa u zbuluar, duke u kapur në mënyrë të herpasershme ngarkesat e tyre, kryesisht me drogë. Do me thënë, kjo është një lloj goditje shumë e madhe krimit të organizuar, që nuk ka prekur vetëm atë shqiptar, por ka prekur krimin që vepronte në Europë. Tani platformat janë nga më të ndryshme. Duhet të kuptojmë, do me thënë, që sot çështja e hapsirës online është bërë një çështje shumë e vështirë për ta menaxhuar. Ne kemi platforma, po themi, si puna e TikTokut, të cilat mbase nuk kanë një siguri të lartë, por nga ana tjetër mund të përdoren nga krimi dhe ne shikojmë se si përdoren në fakt për të bërë reklam jetës që përfshihet jetës kur dikush është i përfshirë në krim. Domethënë po shohim, domethënë në mënyrë shumë të drejtpërdrejtë si elemente kriminal mbledhin audienca kryesisht të rinjve duke përdorur po themi TikTokun. Edhe kjo është një lloj gjë shumë e rrezikshme dhe nga ana tjetër më e rrezikshme është fakti se autoritetet realisht nuk kanë asnjë lloj peshe apo asnjë lloj mënyre se si mund ta ndalojnë këtë gjë për shkak sepse TikTok është një kompani nuk kanë dhe aksesin, po. Po, dhe nuk i bindet autoriteteve të shteteve të ndryshme, do me thënë mund të zgjedi vetë se kujt i bindet dhe kjo është e rrezikshme. Për shembull, gjatë kohës kur pati një fluks të shqiptarve të cilët u trafikuan përmes kanalit të La Manche-it nga Franca në Britani, TikTok-u lozi një rol shumë të rëndësishëm dhe trafikantët filluan dhe propagandonin dhe reklamonin këtë lloj domethënë trafikimit të njerëzve nga një anë e kanalit në anën tjetër për të shkuar në Britani përmes TikTok-ut. Dhe sigurisht u përdor në mënyrë shumë të gjerë nga trafikantët. Dhe solli pastaj edhe atë krizën e madhe që ne patëm edhe me Mbretërinë e Bashkuar, edhe një numër të lartë të shqiptarëve të cilët në mënyrë ilegale përfunduan në Britani. Kështu që sot sfidat janë të shumta, mënyrat e komunikimit janë gjithashtu të shumta. Janë diversifikuar.